Tradicionalisht, festivali i Kosovarja këndon organizohet e mbahet në vigjilje të festave të nëntorit. Këtë vit, ndryshe prej herave tjera, audicionet do të mbahen në dy faza, faza e parë me 30 nëntor dhe faza e dytë me 7 nëntor. Si vjet, shumë nga aktivitetet kulturore nuk janë mbajtur, por me këmbëkulësi festivali do të realizohet, pohoi përgjegjësi për kulturë në drejtori. Relativisht mendoj që përshtatim e këtë rrethana, festivali dhe ka filluar mirë, e kam fjallin si proces, sepse të pakten pas audicionit dhe të bëhen të pakten dy javë prova me orkestra, se përveç kandidatëve dhe orkestra ka një punë veçantë që kam i bërë orkestrimet, aranjimet e kongve dhe kombinimet me antarë tjere, sepse orkestra standarde për 5 antarë që ka orkestra kastrirë, dhe gjithësësi shkon me formacion të zgjeruar, me instrumentis tjere cilet i përkushtuin këti festivali ka shtë rëndësishëm. Për kundër e thanave, interesimi i vajzave dhe grave për pjesëmarje është i kënaqshëm. Përgjithja do të bëhet nga juria profesionale. Planifikohet që këtë vit edicioni të mos mbahet në publik, përmes medjave ardarsi do të kenë mundësi të ndjekim festivalin. Ndërsa ajo që ka si vjet duhet, besoj që do të na qaloj është ideja që nuk do të ketë publik. Kjo natyrisht do të zbejë festivalin, po gjithsesi do të jetë mundësia edhe përmes rrjeteve sociale edhe përmes televizionëve që transmetohet ajo çka është punuar. Ne po insistojmë që të paktën të ketë një publik në ato masat që janë paracaktuar, që salla e teatrit Adriana të shfrytëzohet në atë masë që me krim distanca të paktën këta njerëz dashamirë të muzikës që ta pasjellin drejt për drejtë.